jemi gati në minutat e fundit edhe për du me dit nëse lorat elektronike janë përdorur si shpërblem për fëmijet kur ata kanë mësuar, kur ata kanë ditëlindjen ose rastet të caktuara, kur prindrit e kanë di si motiv për me ikzu ata në shenjë shpërblimi. A mund të përdorim një shpërblim tjetër që t'ja undalojmë pas taj lojat? A mund të shkojmë me të njëjtën frym? Realisht, nëse shkojmë me të njëjtën frym, ne duhet të dim që çdo shpërblim i cili li ofrohet këto ditë nuk mund të jetë po aq atraktiv sa lojat elektronike, sepse ne kemi një mund t'i blejmë një lodër. Mirë po në tableta i ka 1000 të tilla. Do të si rëdoj, kjo nuk është një formë me të cilën mund ta nxisim fëmijën. Mirë po, unë mendoj që zëvendësimi me aktivitete konkrete, në të cilat fëmiu përfiton më tepër, do të jetë një gjë shumë e bukur. Për shembull, fëmijët të cilët kanë vështirësi në aspektin e socializimit, ne do të vrejmë që ata nuk është se nuk socializohen, por numri i fëmijëve me të cilët socializohen është shumë i kufizuar. Do të thotë ndoshta aktivitete të përbashkëta në një puzzle në të cilin mund të marrin pjesë çdo të dy, domethënë involvimi një fëmije të tretë, të presin për dy javë rradhazit në këtë ekspozim dhe pastaj involvojmë fëmijën tjetër, domethënë gradualisht ta zgjerojmë këtë cikël ndërveprimi, do ta stimuloj fëmijën që të fitojë besimin që mund të ndërveprojë suksesshëm edhe si fëmijë të tjerë dhe gradualisht pije potencial ekspozimin ndaj lojrave elektronike. Lojrat elektronike me raste edhe mund të përdoren si stim përforcues pozitiv. Nëse është e moderuar koha. Nëse, mirë, po kjo gjithmonë ndodh nëse prindi ka kontroll në kohën kur fëmija ka përdorur. Edhe këtu ka një gjë shumë të rëndësishme që duhet të thuhet. Asnjëherë nuk duhet të shpërblejmë fëmijët për asgjë. Sepse fëmiu i përmbush motivet e veta dhe pastaj prindi bëhet vetëm një resurs për të arritur tek qëllimi. Mi po jo, ndoshta autoriteti me të cilin duhet ta respektoj për të arritur deri tek qëllimi. Pikërisht. Prandaj këtu ndodh kjo dinamik pse pastaj fëmijët nuk po binden. Nuk po binden sepse në çdo rrethon fëmijët do të arrisin imin e vet dhe si rëdhojnë përpjekjet ona për edukim ndoshta mundin të kota. Edukohet më tepër nga jashtë sa nga brenda. Prindërimi në praktik vistar është shumë i vështirë. Ka përgjithësi të mëdha. Dhe në lejo të shtoj diçka, një herë një prind tha, është shumë lehtë sa po i thu këto sa në televizion. Realisht është e vërtetë, sepse ato nuk praktika është tjetër. Praktika është e vërtetë, si ajo thonë as shqiptare, thotë nga thëna në të bër, është një malitor, padyshim. Mirë, po këto janë bazat të cilat nëse ndiqen garantojnë të një çësje suksesshme për të përmirësuar një çështje e cila po prezantohet tek fëmiu, qoftë më herët apo sekondë.